Hello everybody! Today we'll continue with the second session on prepositions and Parafjalet. Pjesa är ut mesimit na Parafjalet. Let's continue. With, me, after, pass. Pass is a period of time. So pass, let's say pass dimrit, vien planvera. Pass, after. Towards, na drejtim të. Na drejtim të. Without, pa. Since. Qysh prej. Over, për mbi, or mbi. Under, post, from, prej. So from Tirana to Durrës, prej Tirane në Durrës, ose nga Tirana në Durrës. Before, para. Again, para is period of time, so para disa kohësh. In front of, para, but in this case is para as a space, as a hapsir. Para. During, gjat. Between, ndërmjet. On, sipër. In, inside or në. Next to, ngjitur. In front of, përballë. Behind, between, ndërmjet. Pra behind është prapa, në hapësirë, prapa. Under, nën. Through, mes për mes. Around, rreth e qark. So this was today's session. Practice the new words, write sentences, and see you tomorrow in the next lesson. Bye-bye.